Në programin e sotëm theksuam se është e rëndësishme që trupin tonë ta marrë një kontroll të vazhdueshëm. Përshëndetje dhe mirë se vini në programin Doktori në familje. Unë jam Luleta Dimushi dhe do të jem sot me ju bashkë me mjekun specialist për të trajtuar një problematikë shëndetësore jo fort të shpeshtë, por mjaft të rrezikshme për jetën. Do të flasim sot për leuçemin. Për të na folur për këtë sëmundje që nuk njeh moshë, kam të ftuar në studio Doktor Weir. Doktor Weir është specialist në fushën e hematologjisë dhe onkologjisë. Ai është profesor i mjekësisë në Qendrën Shkencore të Shëndetit në Memphis të Tennessee. Është president kombëtar i Shoqatës së mjekëve dhe dentistëve të Krishterë dhe ka kaluar 2 vite në Nigeri si misionar. Gjithashtu, ai ka pasur udhëtime të shumta në vendin tonë. Doktor Weir është autor i librit Kur doktori jep lajme të këqija. Doktor Weir, mirë se vini në studion tonë. Welcome in our studio. Oh, it's so good to be with you in Albania. Së pari dishëm të na tregoni çfarë është leuçemia. Well, leukemia is a fascinating disease. Leukemia is a disease of the white blood cells in the body. Leuçemia është një sëmundje misterioze. Është sëmundja e qelizave të bardha të gjakut. Qelizat e bardha janë në disa llojesh. Lloji më i zakonshëm është ai i neutrofileve dhe limfocitet. Të dyja këto lloje janë të rëndësishme për të luftuar infeksionet. Funksionojnë në mënyra të ndryshme. Perëndia e ka krijuar trupin për të patur një numër të caktuar qelizash të bardha, një numër të caktuar limfocitesh dhe neutrofilesh. Kur trupi pëson një ndryshim në qelizat e bardha, mund të prodhohen sasi të tepërta të një lloji qelizash të bardha. Kur ke sasi të tepërt të këtyre qelizave që shkaktohet nga një mutacion në ADN-n e qelizës së gjakut, kjo shndërrohet në leuçemi. Është interesante që Perëndia ka krijuar trupin për të rritur numrin e qelizave të gjakut për të luftuar infeksionet. Mund të kesh shumë qeliza të bardha, por për një arsye të mirë, sepse luftojnë infeksionet. Vetëm kur ndryshon ADN-ja e qelizave të bardha, trupi s'mund të kontrollojë rritjen e qelizave të bardha. Atëherë shndërrohet në leuçemi. The DNA of the white cells is changed so that the body can no longer control the growth of the white cells, that you turn into a leukemia. Cilat janë stadet e leuçemisë? Leukemia has many stages because there are many different Leuçemia ka shumë faza, sepse ka shumë lloje leuçemish. Përmenda 2 lloje qelizash të bardha, neutrofilet dhe limfocitet. Neutrofilet kalojnë shumë faza gjatë rritjes. Ka shumë lloje limfocitesh gjatë rritjes. Për shkak se të gjitha këto shkaktojnë lloje të ndryshme leuçemish, kemi dhe shumë lloje të kësaj sëmundje. Prandaj, dhe fazat janë të ndryshme për çdo lloj. Por nëse është një formë e hershme e leuçemisë, ose një leuçemi kronike, për të cilën do flasim më vonë, atëherë, kjo quhet faza 0. Kur shtojnë qelizat e gjakut dhe nyjet limfatike fillojnë të zmadhohen, apo dhe pjesë të tjera të trupit, atëherë kjo është faza e dytë. Nëse je anemik dhe numri i pllakëzave ulet, mund të jesh në fazën e 3 ose të 4. Pra, fazat varen nga lloji i leuçemisë. Dhe doktori duhet t'i shpjegojë në varësi të llojit të leuçemisë. So depending on the type of leukemia, there are different stages that a doctor would have to explain depending on your type of leukemia. Cilët janë shkaktarët dhe faktorët favorizues të leuçemisë? Well, again, there are many causes of leukemia. Most leukemias Ka shumë shkaqe për leuçeminë. Për shumicën e llojeve nuk i dim shkaqet. Kur trupi prodhon qeliza gjaku, prodhon me mira çdo orë. Kur këto qeliza prodhohen, e ndajnë ADN-n dhe kromozomet, kështu prodhojnë qeliza të reja. Ndonjëherë ndodhin dhe gabime, dhe këto gabime në ADN, në kromozome, mund të bëjnë që këto qeliza të dalin nga funksioni për mbrojtjen e trupit. Kur ndodh kjo, shkaktohet dhe leuçemia. Shumicën e herëve nuk e dim se pse ndodh kjo. Ka disa gjëra që mund të rrisin rrezikun e leuçemisë. Ka disa përbërës dhe lëndësh kimike me të cilat mund të biesh në kontakt. Nëse punoni gjithë jetën me lëndë si benzina apo hidrokarbure të tjera, rritet rreziku i leuçemisë. Nëse ekspozoheni ndaj disa lloje barnash, si për shembull ciklofosfomiti që trajton lupusin,
Kjo rrit rrezikun e leuçemisë. Pra ka barna që e rrisin rrezikun. Ka lëndë kimike që e rritin rrezikun, por shumicën e herëve se dim çfarë shkakton leuçeminë. Of leukemias, if you are exposed to certain drugs, say you take cyclophosphamide for lupus, that would increase your risk of leukemia. So there are medicines that increase your risk. There are chemicals that increase your risk. But most of the time we don't know why the leukemia was caused in a person. Çfarë është leuçemia akute dhe ajo kronike? They're both acute and chronic kinds of leukemia. The acute leukemias have the word Leuçemia ndahet në akute dhe kronike. Leuçemia akute quhet kështu, sepse zhvillohet shpejt dhe dëmet i shkaktojnë me shpejtësi. Leuçemia akute ka të bëjë me fazat e hershme të qelizave të bardha. Kur trupi i prodhon, fillon me qelizat të mëdha, të reja dhe shumë aktive. Këto kalojnë në disa faza zhvillimi dhe maturojnë gjithnjë e më shumë. Nëse leuçemia ndodh në fazat e hershme, i quajnë qeliza shpërthyese. Nëse leuçemia ndodh në qelizat e reja, atëherë sëmundja është shumë agresive dhe shumë e shpejtë, që quhet leuçemia akute. Nëse leuçemia zhvillohet në qelizat të maturuara, gati në fazën normale, atëherë sëmundja zhvillohet ngadalë dhe gradualisht. Prandaj quhet leuçemi kronike. Mund të duhen edhe vite për të zhvilluar. Almost to the normal stage, then those leukemias develop very slowly and very gradually, and so they're called chronic leukemias. They may take years to develop in people. Cila moshë dhe cili seks mund të preket më shumë nga kjo sëmundje? Well, different leukemias affect different people, and so you have some leukemias. Leuçemi të ndryshme prekin njerëz të ndryshëm. Disa prej tyre zhvillohen tek fëmijët e vegjël. Leuçemia akute limfoblastike është më e zakonshme tek fëmijët e vegjël. Mund të zhvillohet edhe tek të rriturit, por më e zakonshme është tek fëmijët. Kemi dhe leuçemi limfofitike kronike. Është një sëmundje e ngadalë dhe kronike dhe prek moshat e thyera. Kemi dhe leuçemi që prekin moshat e mesme. And then you have leukemias all in between. Cilët janë personat më të rrezikuar nga kjo sëmundje? The people who are at most risk, if you have a family history of leukemia. Njerëzit më të rrezikuar janë ata që e kanë trashëgimi. Nëse jeni ekspozuar ndaj disa kimikateve si benzina ose hidrakarburet të tjera, jeni më të rrezikuar. Nëse keni marrë barna kimioterapike, atëherë jeni të rrezikuar. Ka dhe shumë sëmundje të tjera të gjakut që ju bëjnë më të rrezikuar. Janë disa lloje anemish. Një nga këto lloje anemish është anemia mielodisplastike. Ata që e kanë këtë lloj anemie mund të shndërrohen në leuçemi akute. Për shumicën e herës kur dikujt i zhvillohet leuçemia, s'kemi një arsye. Nuk dim cilët janë rreziqet. Shfaqet krejt papritur. We don't have any reason, we don't have any risk, they just develop it. Shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare dhe kthehemi në studio me doktor Weir. Jemi kthyer sërish në studio në pjesën e dytë të këtij programi, po diskutojmë për sëmundjen e leuçemisë. Të ftuar në studio kam doktor Weir. Doktor Weir është specialist në fushën e hematologjisë dhe onkologjisë. Ai është profesor i mjekësisë në Qendrën Shkencore të Shëndetit në Memphis të Tennessee. Është presidenti kombëtar i shoqatës së mjekëve dhe dentistëve të Krishterë dhe ka kaluar 2 vite në Nigeri si misionar. Në pjesën e parë të programit treguam çfarë është leuçemia, cilët janë stadiet e saj. Folëm për leuçeminë akute dhe kronike. Treguam shkaktarët dhe faktorët favorizues të saj. Gjithashtu treguam se cilët janë personat më të rrezikuar nga leuçemia. Vazhdojmë bisedën me doktorin. Doktor, cilat janë shenjat klinike të leuçemisë akute dhe asaj kronike? Well, leukemia is a fascinating disease that can cause many different problems. Leuçemia është një sëmundje misterioze që mund të shkaktojë shumë probleme. Ka 2 mënyra kryesore se si leuçemia akute dhe kronike shkaktojnë probleme. Mënyra e parë është kur qelizat e leuçemisë mbushin palcën kockore ku prodhohet gjaku normal. Kur ndodh kjo, reduktojnë qelizat e mira që trupit i duhen për të kujdesur për veten. Reduktojnë qelizat e kuqe dhe shkakton anemi dhe ndjen lodhje. Reduktojnë qelizat e mira të bardha.
Kështu has probleme për të luftuar infeksionet. Redukton qelizat që i quajmë plagza, prandaj hasin probleme me gjakrjedhin. Mënyra e parë që krijon probleme është kur mbush palcën kurrizore dhe redukton numrin e qelizave të mira. Mënyra e dytë është kur futet në organet normale dhe i dëmton ato. Leucemia tek pacientë të ndryshëm shfaqet ndryshe. Mënyra e zakonshme e shfaqjes së leucemisë akute është reduktimi i qelizave të mira. Në zyrë mund të më vijë një pacient i zbet, anemik dhe i lodhur dhe zbuloj se ka leucemi akute. Ose një pacient mund të vijë se s'ka qelizat mjaftueshme për të parandaluar gjakrrjedhin dhe trupin e ka me njolla të nxjera. Ose ka gjakrrjedhin nga mishrat e dhëmbëve ose nga hunda. Mund të ndodhë dhe kjo. Ose një pacient mund të vijë me infeksione si pneumoni. Dhe kur e vizitoj, kuptoj që ka leucemi akute. Pacientë të tjerë, sidomos me leucemi kronike, mund të kenë probleme kur leucemia infiltrohet në organet e trupit. Dikush me leucemi limfocitike kronike mund të ketë një shpretk të zmadhuar dhe që i shkakton dhimbje, sepse leucemia ka mbushur shpretkën. Ose mund të vijë me dhimbje kockash sepse ajo ka mbushur kockat. Fatkeqësisht, leucemia mund të pushtoj kanalin spinal dhe të shkaktoj paralizë. Leucemia mund të shfaqet në të gjitha këto mënyra dhe e kemi parë shpesh tek pacientët. Në përgjithësi, leucemia akute shkakton gjakrrjedhje, anemi dhe infeksione. Leucemia kronike përgjithsisht shkakton anemi dhe nyje limfatike të zmadhuara, ose edhe me shpretk të zmadhuar. So the leukemia can present in any of those ways, and we've seen patients do it all the time. In general, acute leukemias come in with bleeding and anemia and infection. In general, chronic leukemias come in with anemia or swollen glands somewhere or large spleen. Si vendoset diagnoza dhe cilët janë ekzaminimet që duhet të kryhen? Well, in order to diagnose leukemia, the patient first comes with something that makes us suspicious. Për ta diagnostikuar leucemin, pacienti duhet të ketë diçka që të na lër dyshime. Një nga problemet që përmenda. Kur kemi dyshime, marrim një mostrë gjak dhe i bëjmë analizat e plota. Laboratori zakonisht na thotë se numri i qelizave të bardha është i lartë. Ndonjëherë duhet të kemi kujdes, sepse leucemia mund të mbush palcën e kockës dhe numri i qelizave të bardha të jetë i ulët. Por laboratori na tregon se ka qeliza të bardha anormale. Zakonisht ky numër është i lartë. Nëse e shohim këtë, marrim gjak dhe e shohim në mikroskop. Shpesh aty shohim qeliza të bardha anormale. Të tilla mund të ketë tek leucemia kronike dhe akute. Tek leucemia kronike, qelizat e bardha mund të duken si normale, por janë në sasi të madhe, ose mund të ketë dhe forma të tjera të pazakonta. Tek leucemia akute, qelizat e bardha janë shumë të mëdha dhe duken të reja, sikur sapo janë prodhuar. Edhe kjo lë vend për dyshime. Kur e shohim këtë, duhet të identifikojmë llojin e leucemisë dhe llojin e qelizave të bardha. Kjo mund të jetë ndërlikuar, por ajo që bëjmë zakonisht është ekzaminimi i palcës së kurrizit. Këtu quhet mielogram. Marrim një gjilpër dhe marrim pak lëndë nga palca e kockës. Pastaj, e ngjyrosim me disa lloje boje për të parë se çfarë lloj qelizash anormale ka. Dhe kjo mund të jetë shumë e ndërlikuar. Përdorim disa lloje kimikatesh amniohistikale. Janë lloje njollash metabolike. Këto njolla nxjerrin në pat i parë të ndryshme të qelizave. And this can be very complex. There are certain what we call immunohistochemical stains that we use, and there are certain metabolic stains that we use. So these stains will stain various features of the cells, and that helps us decide, is this acute, is it chronic, is it lymphocytic? Kjo në ndihmon të përcaktojmë nëse është akute, kronike, limfocitike, mielocitike, lloje të ndryshme të leucemisë. Pastaj bëhet edhe më ndërlikuar, sepse të gjitha trajtimet që bëjmë vonë ndryshojnë në varësi të llojit të leucemisë akute. Bëjmë analiza shumë të ndërlikuara gjenetike për leucemin. Shohim për mutacione të ndryshme, ndryshime të vogla në ADN dhe në kromozome. Kjo na ndihmon shumë për mënyrën si do të trajtojmë si leucemin akute dhe atë kronike. Bëjmë dhe analiza në provëza. Disa qeliza i vendosim në provës dhe i shtojmë shënjues për të përcaktuar se çfarë proteinash ka në sipërfaqen e qelizës. Këto shënjues na ndihmojnë të përcaktojmë llojin e leucemisë akute. Hapi i parë është përcaktimi i llojit të leucemisë. Gjëja e dytë e rëndësishme është të përcaktojmë se si po e dëmton trupin,
apo shkakton dëmtime në veshka, apo shkakton dëmtime të zemrës, apo pushton palcën kurrizore duke shkaktuar dëmtime në tru. Duhet të bëjmë shumë analiza, zakonisht kimike, por edhe grafi për të parë se si trupi do të dëmtohet nga leucemia. Disa nga këto gjëra duhet i rregullojmë. Nëse acidi urik është shumë i lartë, duhet të rregullojmë këtë para se të trajtojmë leucemin, ose do të shkaktoj dëmtimin e veshkave dhe gjërave të tjera për të cilat duhet të kujdesemi. Is damaged by the leukemia. Some of those things we have to fix. If your uric acid is very high, we have to fix that before we fix the leukemia, or it will cause your kidneys to fail. And there are other products that we have to watch out for. A ndikon pozitivisht diagnostikimi i hershëm i sëmundjes? It's certainly possible to detect leukemia early. Është e mundur që leucemia të zbulohet herët, por ndonjëherë arrim, ndonjëherë jo. Sidomos tek leucemia kronike, pacientët shkojnë tek doktori, sepse janë ftohur. Si janë shumë smur. Doktori analizojnë gjakun dhe sheh që ka leucemi, por ende s'është dëmtuar gjë. Pra shpesh leucemia kronike mund të zbulohet herët. Mund zbulohet kur pacientët i shfaqen simptomat e para, fillon të ndjej lodhje, bëhen analizat e gjakut dhe zbulon herët. Leucemia akute zakonisht zbulohet në fazat e fundit. Është shumë e vështirë ta zbulosh në fazat e hershme, sepse zhvillohet shumë shpejt. E vetmja mënyrë për ta zbuluar herët është nëse ke ndonjë problem tjetër që na detyron të bëjmë rregullisht analizat e gjakut për një kohë të gjatë. Pra, nëse keni anemi dhe çdo disa muaj bën analiza gjaku, mund të kapet herët leucemia akute, por shumicën e kohës, nëse pacienti shkon tek doktori, leucemia kronike mund zbulohet herët. Shumicën e herëve, leucemia akute zbulohet vonë. Patients are seeing doctors can be caught early. Most of the time acute leukemia is caught late. Si trajtohet leucemia akute dhe ajo kronike? Oh, again, this is a fascinating question. Again, there are many kinds. Pyetje shumë e mirë. Kemi shumë lloje leucemish, prandaj ka edhe shumë lloje trajtimesh. Leucemia kronike më zakonshme është ajo limfocitike. Kjo ndodh tek moshat e mëdha, si unë, jo tek të rinjt si ty. Por sa më i madh të jesh, shtohet rreziku për leucemin kronike limfocitike. Kjo trajtohet me disa lloje kimioterapish. Kemi barna kimioterapike që janë shumë të mira. Kemi dhe mjekime intravenoze kemioterapike. Shpesh për leucemin kronike limfocitike ju japin ilaçe orale ose intravenoze për 6 muaj. Dhe më pas leucemia zhduket dhe vazhdon jetën normalisht. And very often for chronic lymphocytic leukemia, we'll give you pills or intravenous for 6 months, and then the leukemia goes away and we leave you alone. The problem with chronic leukemias, and there are many different Problemi me leucemin kronike dhe llojet e saj të shumta është se ajo rishfaqet sërish një ditë. Mund t'ju trajtojmë për pak kohë dhe pas 2-3 vjetësh mund të rikthehet. Një tjetër lloj rëndomt i leucemisë kronike quhet leucemia mielocitike kronike. Kjo shkaktohet tek qelizat që luftojnë infeksionet. Për këtë lloj leucemie kemi patur një bar oral shumë të mirë. Quhet Glivec në Shqipëri. Por këtë bar duhet ta marrësh për vite me radhë dhe leucemia në 90% të rasteve zhduket dhe nuk shndërrohet në leucemi akute, që mund të ndodhë nëse nuk e merrni këtë bar. Pra shpesh leucemit kronike kanë trajtime të thjeshta, por mund të jenë edhe të shtrenjta. Kjo mund të jetë e vështirë për shumë njerëz, por shpesh përdorim barna apo ilaçe intravenoze për të kontrolluar leucemin kronike. Por normalisht nuk i kurojmë. Normalisht i kontrollojmë me trajtime të vazhdueshme. E trajtojmë për pak kohë. Bëjmë një vit pushim, pastaj e trajtojmë sërish. Leucemit akute janë shumë më të vështira për të trajtuar. Duhet ta trajtojmë në mënyrë shumë agresive. Duhet të shtrohesh në spital. Kam qenë në spitalin në Tiranë. Kemi punuar shumë herë me leucemin akute me doktoresh Tatjana dhe doktor Gjimarin. Ata bëjnë një punë shumë të mirë. Por këtyre pacientëve duhet i injektojmë ilaçe shumë të forta për shumë ditë, zakonisht për 7 ditë. Dhe kur i jep pacientëve ilaçe kaq të forta, ata sëmuren shumë keq nga ilaçet, jo vetëm nga leucemia. Vetë ilaçet do të bëjnë që i gjithë gjaku të zhduket. Për një periudhë kohe 2 deri në 3 javë s'kan gjak. Pastaj duhet të bëjmë transfuzion gjaku, por s'kan se si të luftojnë infeksionet, prandaj duhet i marrim antibiotik. Mund të shtojmë plagza nëse kanë hemoragji.
Prandaj është situatë shumë e ndërlikuar teksa pret që qelizat e gjakut prodhohen sërish. Por shpresa është që kur të prodhohen sërish, të mos zhvillohet më leucemia, por vetëm qelizat e mira. Nëse ndodh kështu, ne e quajmë çlirim. Nëse çlirohen nga leucemia akute, normalisht I trajtojmë edhe 2-3 herë të tjera që ky çlirim të zgjas për një kohë të gjatë. And you have to take transfusions. You don't have any way to fight infections, so you have to take antibiotics. You may have to have platelets if you're bleeding. So it's very complicated support while you're waiting for the blood cells to grow back. What you hope is that when the blood cells grow back, the leukemia doesn't grow back, but the good cells do. And if the good cells do, then we call that a remission. If you have a remission from acute leukemia, we normally treat you 2 or 3 more times to try to make the remission last for a very long time. Cila është ecuria e leucemisë, si sëmundje? Many different kinds of leukemia, many different prognoses. And so that's why it takes a good hematologist to be able to... Kemi shumë lloje të ndryshme leucemish. Ndaj kemi edhe shumë lloje prognozash. Prandaj duhet një hematolog I mirë për të trajtuar llojet e ndryshme. Me sëmundje si leucemia kronike, limfocitike, më e zakonshme. Shumica e njerëzve bëjnë një jetë normale, por nëse keni disa lloje mutacionesh në ADN-n e leucemisë, ajo mund të zhvillohet me shpejtësi dhe mund të jetosh vetëm për disa vjet. Por shumica e njerëzve jetojnë shumë vjet me këtë lloj leucemie. Llojet e tjera të leucemisë kronike, si leucemia kronike mielotike, tani që kemi barin Glivek, shumica e njerëzve bëjnë një jetë normale. Vetëm disa jo, por shumica e njerëzve bëjnë një jetë normale. Leucemit akute tek disa njerëz shërohen. Nëse kemi hekime të mira dhe pacienti është I ri dhe I shëndetshëm, atëherë mundësia e kurimit është rreth 30 deri në 40%. Nëse je më I moshuar dhe ke probleme të tjera mjekësore, atëherë mundësia e kurimit është rreth 10%. Pra leucemit akute janë më të vështira për të kuruar. Shumë njerëz nuk I mbijetojnë as trajtimit, që është shumë I rrezikshëm, por nëse je I ri dhe I shëndetshëm, atëherë ke një mundësi për të shëruar edhe me leucemia akute. Then you do have a chance for curing even acute leukemia. Sa I suksesshëm është transplanti I palcës së kockës? Bone marrow transplant we use in acute leukemias and in chronic leukemias. Transplantin e palcës së kockës e përdorim tek leucemit kronike dhe akute. Tek leucemit kronike e përdorim transplantin vetëm kur trajtimet e tjera kanë dështuar. Sepse s'duam që të përdorim një transplant që mund të vrasë për një sëmundje me të cilën mund të jetosh për një shumë vite. Pra leucemit kronike që nuk janë të rrezikshme dhe serioze, nuk I trajtojmë me transplant. Ka 2 lloje transplantesh. I pari quhet autolog, kurse I dyti alogjenik. Transplanti autolog bëhet kur I japim sërish palcën e tij pacientit. Gjatë transplantit autolog, leucemin e pastrojmë nga gjaku dhe pastaj mbledhim palcën e kockës. I japim pacientit një dozë të lartë kimioterapie dhe pastaj transplantojmë sërish palcën. Ky quhet autolog. E përdorim shpesh për sëmundje si limfoma, që është një tjetër kancer I gjakut. Transplanti alogjenik është kur marrim palcën e dikujt tjetër dhe ja transplantojmë pacientit. Kur e bëjmë këtë, ndodh diçka interesante. Gjëja më e rëndësishme kur marrim palcën e dikujt tjetër është se sistemi imunitar I dhuruesit vjen në trupin e pacientit dhe lufton leucemin. Transplanti më I zakonshëm për leucemin është ai alogjenik, pra me palcën e dikujt tjetër. Mund të jetë shumë I suksesshëm. Kisha një pacient 75 vjeçar me leucemi kronike limfocitike dhe të gjitha trajtimet dështuan. Bëri një transplant alogjenik dhe u shërua. Por ky transplant është I rrezikshëm. Jo vetëm që mund të vdesësh nga transplanti, por nëse sistemi imunitar I dhuruesit është shumë I fortë, mund të sulmojë trupin e pacientit dhe të dëmtojë mushkrit, mëlçin dhe organet e tjera. Transplanti alogjenik është I rrezikshëm. Prandaj nuk e përdorim herët. E përdorim vetëm kur mundësia për të mos e kuruar pacientin me mënyra të tjera është e lartë. Por nëse kemi raste me leucemi akute të rrezikshme, pasi kemi bërë trajtim 7 ditor dhe s'kemi sukses, mund të bëjmë transplantin alogjenik. It can attack your body and damage your lungs, your liver, and other things. So allogeneic is dangerous, so we don't use it early. We only use it when there's a very high chance that we cannot cure the patient in another way. But
Now, with acute leukemias, if you have a very dangerous kind of acute leukemia, after we give you the 7 days of treatment and your blood counts return, then we may do an allogeneic transplant to try to keep it away. Doktor Weir, faleminderit për kohën dhe informacionin që ndatë sot me ne, kënaqësi që ju kishim në studio. Thank you so much. Thank you so Faleminderit much që for më letting me ftuat. be here. Të nderuar teleshikues, jemi në fund të minutave të programit të sotëm. Bashkë do të shihemi sërish në programin e radhës. Deri atëherë, mirupafshim.